Një grup deputetësh të Parlamentit Kosovar, antar të Komisionit për Buxhet dhe Financa, në kuadër të vizitës së tyre zyrtare në kryeqytetin Gjerman, Berlin, janë prit sot në Bundestag nga deputet Gjerman antar të Komisionit përkatës për Buxhet dhe Financa. Me që rast kanë marë premtime për vazhdimësine për krajes nga homologët e tyre Gjerman në sferën e menaxhimit të buxhetit dhe financave. Kjo është në rrjedhën e vazhdimit të bashkëpunimit të mëtutjeshëm dhe të komunikimit të mëtutjeshëm në mes të dy komisioneve, do të thonë Komisionit për Buxhet të Bundestagut dhe Komisionit për Buxhet e Financat të Republikës së Kosovës. Mbështetja zakonisht është nëpër me ekspertë ndryshëm, të cilën edhe i kanë të përhershëm në komision, edhe ndihmat tjera të cilat këta i ofrojnë në bazë të kërkesave tona për çështje specifike apo për ligje specifike të cilat ne kemë nevojë për ekspert specifik dhe këta vazhdimisht mbështesin këtë drejtim. Antarët e delegacionit kosovar gjatë ditës janë takuar edhe me zyrtarët e tjerë gjerman, ku kanë shkëmbyer përvojat e tyre në sferën e menaxhimit të buxhetit dhe financave në kuadër të parlamenteve përkatëse.